Përshëndetje miq të Shqip Story. Ja ku takuam përsëri në episodin e radhës. Siç është bërë zakon, në çdo takim ne servirim bisedat e ngrohta me artistë të botës së artit, dhe jo vetëm. Zeqira Rexhepi është një tjetër figurë e njohur në botën e artit shqiptar dhe ndërkombëtar. Si piktor, zoti Rexhepi ka arritur të pasqyrojë identitetin tonë kombëtar, por të japë një dimension universal artit. Me çdo penel, ai rrëfen histori, ndjenja dhe frymëzim duke bërë një ambasador i vërtet i artit shqiptar në arenën ndërkombëtare. I nderuar zoti Rexhepi, mirë se erdhën në Shqip Story. Mirë se ju gjejmë Gojartë. Është shumë kënaqësi që ne të flasim bashkë rreth botës artit dhe jo vetëm në pikturë, po edhe në muzikë. Fillimisht na duhet ta dimë nga e kemi zotin Rexhepi, edhe pastaj fillojmë me hap pas hapi. Gojartë, fillimisht të përshëndes edhe një herë për ftesën. Ditë që kemi bisedu bashkë në telefon, kam pyet për emër se e kam të met. Emrat nuk i mbaj mend, letë se... Po thashun se e ke kollaj emrin tim. Kam pas unë shumë me njerëz për këto shumë vite lloj emrash. Nga vetë mosha. Nga vetë mosha. Jo, nuk ka edhe për mosha, po ne artist po m'duket figurat i maj mend e emrat më zor. Po kur më tha Gojartë tash, sa letë ka me ta majt, në mend se nipin e parë e ka emrin Gojartë. Ti tha Gojartë i ka prej meje. Po edhe unë e kam marrë nga dikush emrin, po faktikisht në Zvicër kam punu në atë kohë me dhëndrin tuaj, edhe kështu që rodhen gjërat, nipi jote e gëzoftë emrin dhe jam shumë krenar që e kam marrë. Faleminderit, se Gojartë është nipi i parë prej 17-ve. Ua, po kjo çeka. Gojartë është edhe jam stërgjysh me Gojartin. Ua. E ka një vajzë tani edhe një fëmijë e presin në prill, kështu që me jetën. Është një përshkrim që shumë vështirë është të përshkruhet, një ndjenjë e veçantë. Pesa edhe mbi emrin jot merrdi i lehtë, Kodra. Po. Mbi Ibrahim Kodrës, piktorit më të mirë tonë shqiptar. Tash unë ty letë e kom me ta majnë mend edhe emrin edhe mbi emrin. Kjo çika është shumë. Sa tash sa i përket ajo një bajo e shkurtë e imja nga jëmbë dhe CV. Jo, shumica e din, po thjesht në podcastin tonë kemi ndjekës shumë të ndryshëm nga shumë rrethe. Pse jo, kjo ana që na ndjek neve Shqip Story ta din nga kemi Zeqira Rexhepi. Unë për vetën time e di. Unë Zeqira Rexhepi për ndryshe njohin më shumë si Zeqa. Po Zeqa. Zeqa, artist Zeqa. Edhe në Kosovë dhe Kanada, po thjesht njësoj. Vjen nga një fshat i Kosovës, është fshati Prepnis, është komuna e Gjilanit. Po. Fshati im është një fshat i vjetër, është një fshat që ka shumë fise, nuk është që është i banum prej një fisi, është fshat shumë i emancipuar, është fshat që ka dhonë më shumë të intelektual shkollim, arsimtar në për gjitha reunit thuj të Kosovës. Është një fshat që e adhorojmë edhe e dojmë shumë, se aty e kemi marrë ato fillet e para të kulturës, të respektit, dhe ambienti jonë është shumë i veçantë. S'ka ndodhur kur asnjë si zakonisht që i kemi na shqiptarët, bojmë nga tresa, vim deri te hakmarrja, te vraset, te gjakmarrja, te na në historinë e fshatit tonë nuk ka ndodhur asnjë rast. Jemi shumë humanitar, jemi shumë të lehtë mes veti, kemi të lehtë jetën mes veti, nuk na paraqisin probleme si në atë kohë kur ka qenë që një kafsh ka hinë në pasurinë tonë dhe bo beti. Për të se unë si fëmijë më rritë, kur verës e ju tregoj edhe fëmijëve ka njere, s'kam fjetë në shtëpi, Kolipe, Boston, kena mjellë Boston. Njëra unë si vjetë, i kemi havëzu tokat, tonë kohë na kemi nejtë Kolibe, me shok, jemi rritë, edhe... Në çfarë moshe? Ajo ka qenë në vitet 60-ta. Moshët
prej moshës 10 vjeçare, faktikisht në 15 vjetëve që kom shku Ke qenë gjallë, po. Për qatë ko, se fshati jonë përveç që ka pas njerëz që janë marrë edhe me përveç njerëzve që kanë marrë pjesë në për lufta të ndryshme, përveç njerëzve që kemi humbë në për lufta, masakrat ndryshme, vrasjet që në bo, fshati jonë ka pas intelektual shumë që thash, edhe kulturë. Unë i kom taku një familjes që marrë shumë me kulturë, me gjësa ato pjesë të historisë që ne kanë treguar neve prindë dhe gjyshjem edhe ato janë konë shumë të freksta për neve, se gjithë herën ne kanë treguar ato. Qa ka ndodhë gjatë luftës dytë botërore, sidomos, me një kohë që ato i kom mbajtu ne, se shumë realitet, shembull kur e nin prej nënës, prej babit, prej gjyshit, kur i din storit e vërteta që ka ndodhë, ato të mbesin. Edhe faktikisht, unë se kom ditë kur që ka me ndodhë dhe mu një gjatë t'ilë që edhe neve të në ndodhë i njëjta historit përsëritet edhe mas disa vite. Që ndodhë dhe përsërit kjo, si fëmi, thash që gjyshi jem ka qenë u marrë me kongë edhe me valë. Do më thanë, trashëgimin e muzikës e ke nga gjyshi. Unë trashëgimin e muzikës dhe të artit e kom nga prind. Se nona jeme ka qenë roba qepse, ka qep me dorë, ka qep postana, plus ka bo artizane. Artizane që nasja kemi ditë vlerën, sa jo është një vlerë madhe, një pasuri e madhe e folklorit tonë kombëtar. Ata artë e kanë vetëm kombet e vjetra që kanë trashëgimi 4.000, 5.000 vjeçare. Se artë ke pasë në çdo sen, çdo prej qerapa, prej instrumente, prej vegla. Flamuri shqiptar i parë është qep. Është qep, ashtu është. Qëndisur. Si qëndisur. Se qep është. Edhe unë ato ndjenjen e artit e kom pasë, dhe më thonë si trashëgimi prej nanës, pëse shkollë s'kam pasë. A gjyshi jem ka qenë edhe këngëtar, po ka qenë edhe instrumentalist, a i fyllit, unë e fyllin prej të jem sova fyllin, për ndryshe valtar, ka qenë valtar numër 1 në rënë. Gjyshi jem. Edhe në për të regu një histori lidhe me gjyshin tërë. Në shumë njërsi, që të kesh, për ne jemi në Shqip Story. Gjyshi jem të regon në kohën para luftës, kohën e kralit, atëre kemi thonë nga Serbia e parë. Se na 1912, kërë bo 1913, na që me fitu nga pavarësinë edhe na bashkë me Shqipërinë, na kemi ra në okupimin e dytë më të keqin në historinë, do shta Serbia e parë. Prandaj se u bo ndarja Kosovës me Shqipërinë, bota aty me ndu se aje reon është i qetë, që ka interesu qa shumë i detale ata me i ratu reonët që i ka marrë dhe Serbia atërë. Na kemi vujtë si kombë deri në luftën e fundit, faktikisht. E gjyshi jenë të regonë që atë kohën e Serbijes parë, pas kanë shku në Beograd me bu një koncert me valë. Kanë që një grupë valtarve, me i prezentu. Edhe serbishtën e kanë ditë, si të mos e reoni jonë se ne kemi pas ma afër kufinit, Kosova lindore, edhe kanë jetu sërbë. Tash për me thonë, nuk në jem për artë, po me thonë se tokat e familjes teme, ku janë fshatrat sërbe, ato faktikisht në familjes teme. Kanë pas aqë pasuri, po kur kanë ardhë sërbet. Njëti mbjemër është të shguar, e gjepi? I kemi mbjemërat se zakonisht kam dëgjuar në histori që mbjemërat 3-4 breza edhe kanë ndryshu. Po kanë ndryshu mbjemërat gjithsesi, po edhe në familje pastaj kanë ndryshu se vllaznia shumë gjyshim. 8 vllazën edhe kanë do Hasani, do Recep. Neve na kanë vrarë edhe gjagjallarët e babit tem. Ata do më thonë, vlla i babgjyshit tem është vrarë në luftët shumë e tjerë kushtërije, se në tjerë në vrajnë, shprëngullin e për Amerikë në atë kohë, se si në gjetë kur. Edhe kështu që... Klasim në 1912 në mrapa? Po, ajo në 1912 e mrapa, për gjyshjem ka qenë për tash në Beograd me një grupë valtarve, të mëdhaj 2 metra. Tjeshëm, shumë të bukur. Bile djali jem e satin të e taku, e sati i në gjanë. Edhe ta serbishtën e kanë ditë edhe i kanë dëgju të thonë,
shqiptarët me bishta neve në kanë thonë. Edhe tash kur mbledh publiku ato Me flok gjata e ke fjalën. jo me bishta, shqiptarët me bishta si majmunat. Po pse? E këto na e dim Kosova, neve në kanë thonë shqiptarët me bishta, sërb, të na paraqit neve Sa pas më ditë. pa histori, pa kulturë, pa shkollim, pa tegër, njerëz tegër. Edhe kur I kanë pa atash, në martesë edhe më I lirë. Kur I kanë pa atash rreth I femnat aty, kanë shku me pa koncertin, kur I kanë pa ata me bishta, kanë talë me vallëzu, serbisht ata I ka thonë, çka I pas me marak që ta me bishta. Me pas, me pa njerëz me bishta kështu të bukur, s'kishin pa njerëz më të bukur kur. Edhe Neve jemi raca më bukur në botë, po. dhe kjo është realitet. Pastaj gjysh jem, si valltar ai më ka bajt si fëmijë, ma ka jeka të farë tremen, më ka shti mes noda atje të burrat me vallëzu, bravo. me kënu, edhe unë si fëmijë, kur s'kom pas trem, bile kom pas shef në opinion me dal, para opinionit, u parasita me diçka u dash me dal. E gjyshin tem prej që llogaritët partizantë atëre kanë hi me bosh lirimin e Kosovës, kur ka qenë gjatë okupimit Gjermanisë atëre, ata kanë hi sërbë edhe kanë marrë babin tem, edhe kanë marrë gjyshin tem e kanë lidh, një migje me ka shlu durt, edhe gjyshin tem e kanë rehat shumë, edhe ka mjet me gërbë, do më thonë unë nuk e njoh gjyshin tem drejt. Po, Nga pasojë që nga pasojat që kanë rrej mas 3 dite kanë gjetë me një është kontraktu, do të thënë. shumë e kanë rrafet, dhe kanë lënë për vdekun, faktikisht, po mas 3 dite kanë gjetë. Kështu që përgjithësinë e shqiptarët kemi pas histori të dhëmshme, edhe jemi një gjenerat shumë e fat gojart, them, që kemi pas mundësi të ndrimet historike që nuk mund më ndodh në liri një gjenerat mi përjetu si zhvillimin kulturor as nacional, ato e kemi përjetuna. Të thotë unë si fëmijë e mbaj mend vitet e 60-ta, 68-ta, kur po demonstratat për flamur, edhe më të ma që quim në Mandela I Evropës, e quim, a I ka vujt në 30 e sa vite burg për shkak flamurit. Aty unë gjithit, për që simbolet kombëtare, gjua, flamuri, ato janë kryesorja që Trashëgimia. din trashëgimit çfarë kombi ti takon. Këto do të thotë, unë e di edhe atë kohë kur na as flamur s'kemi pas, po e di edhe në kohën e 68-s. Kosovarët e din, po shumica dhe rinia nuk e din, na kemi qenë në regjimin e Rankovicit, po I njëjë si Miloševiqi. Ato kanë qenë shumë të rrezikshme, që janë likvidu njerëzit mbrëmje. Nëse dikush ka thonë se e kanë dëgju radio, nëse e ka thonë Rënov Shqipëria, tash neve është dorën zemër, atëre nuk e kemi ditë në shumë se çka është Shqipëria dukes. Nuk na ka interesu shumë pasuria, ekonomia. Na e kemi pas qëllimin kombëtar mbi të gjitha. Dhe më thonë, buka ta zavendëson, se me bark të thatë është vështirë me pas mendjet shëndosh, por na kemi vujt për identitetin tonë kombëtar. Çdo send që është identifiku me Shqipërinë, na jemi ikon ata që syt I kemi pas edhe vesht ka Shqipëria, edhe atëherë dhe tash. Neve na jemi një komb që jemi të sëndam, po jemi një komb, jemi një gjuhë, jemi një komb. Ajo është. Tash vitet e se nuk lash kohë shumë me mbëtitje, po Unë sot jam për ty, mos e vetëm ato vitet Unë vetëm pyetje 60, kam. ku thash unë, mas vitit 60 na e fitum shembull atë lirin me pas ngritjen e flamurit. Se në dorën zemër më fshat temin, na kemi knu në marrë me kangë si fëmijë. Që tash, fyllit I kom shu, I mësojsha çobant me vallëzu, edhe me fyllvallet, qatë mundësi kemi pas. U kënaqem me pak, po që kishte pasuri. Ka pas pasuri.
ka pas pasuri dhe na nuk e kemi di se nëse ti mëson fyllit je muzikal. Po, Ose nëse ti din me bu në ritëm, perkusion, po. je muzikal. Po. Ato edhe nuk e kemi ditë na. Na nuk, sidomos arti, muzika, arti, piktura, këto ka qenë në nivel. Në nivel. Tash mi thonë e kanadezve se unë jam gjenerata e parë me akademi të artit, jam e dyta, po gjenerata sa kom qenë, unë në nxënës i shkollës mes me të artit në Pej, Në Pej ke bën shkollën e artit. shkollën e artit kom bën Pej. 4 vjeçare? Ajo ka qenë, është interesant, unë jem gjenerata e parë 4 vjeçare dhe kemi dale 5 vjetë shkolla mes me artit edhe 4 vjetë për 1 vjetë. Okej. Edhe ata që kanë qenë 5 vjetë, që ka do shkolla mes me e artit shumë, ata kanë pas fat që të regjistrohen Akademinë e Artit. Okej. Akademia e Artit ka qenë e para në Kosovë, mas shkollës lartë kuptohet. Profesorët e tanë dhe piktorët e tanë i kanë kryu jashtë Kosovës e s'ka pas vende. Në Beograd, Zagreb, Ljubljana, Çekoslovaki, dikush jashtë vendit. E kështu që na kemi pas një farë plani, një farë projekti që mas shkollës mes me ku ki me mujtë me shku me vazhdu shkollimin. Normal. Për ndryshe, edhe shkolla mes me artit, shembull, ka qenë mirë për qatë rrethin e Pejës, Prizrenit, pak ku janë më afër. Për neve Gjilanit, unë për veti po të regoj, në klasë 7 fillore një arsimtari kemi pas pat një mësuese me shkollë të mesme të artit, malazeze, që na ka unë mësim neve në fshat Pemin. Edhe ajo e ka pat për talentin tem, unë e di që lloka, Ama më falë, më thani keni marrë mësimin në gjuhën jo shqiptare, a? Jo shqip. po ja, ajo sërbë, normal. Ato pile shkollë fillore na kemi pas mësues të tanë, faleminderit shumë që ta shkollimit nivel ka qenë. Me që jemi të shkolla që mos të ndërpres, po se unë s'kam informacion. Në base mund ta gjejmë në Google, se sot tani Google t'i jep sa dush informacion. Kur është hap shkolla e parë shqipe në Kosovë? Shkolla e parë shqipe në Kosovë, pse jam në historian, po neve Jo, mbase e din se me je vetë histori mosha. dhe me politikë mirën se kemi jetuar në çato farë. Edhe ato na që tash na jemi me fat, edhe pse kemi vujt, na i dim do se disa ndryshime jo, po rrënësore ato. Shkolla e parë shqipe është hap në Stubull. Se Stublla tash kjo farë Stublla ku është? historia jeme pak është shumë e gjerë në atë aspektin realistik që akum përjetu, dhe më dhëmë senet e qatë fati ka të ecë, ka të shonë koha, Po, rrugtimi jot. rrugtimi. Shambullën e të shkolla mesme ku ishte, shkolla mesme e artit, Gilanin na e kemi pas pejën qaqë largë, edhe ju të regoj edhe fëmijëve tash, ma largë peja ka qenë se Kanada me Kosovë tash. O, me avion. Ka infrastrukturë, pa rrugë, edhe prej Gilanit që kemi një rrugë, shkon Prishtinë tash o t'ju bo, si vjetën përfundon edhe Autobani, autostrada. autobani, ajo s'ka egzistu, as ka pas prej Pejës, prej Prishtinës për në Pejë, nuk ka pas rrugë, po dash me shku Gjilan Ferizaj me tren deri në Fushë Kosovë, me pri trenin ora 3 mazdite, edhe ato e mbajnë mend se e kum hupa trenune. Ton natën unë në Fushë Kosovë, tash pas qyteti i lidhët me Prishtinën, atëre s'ka pas këtë 2-3 shtëpije. Edhe ton natën unë kum nejt stacion, pa e ditë Peja ku është, ty ma spjegu qysh mund me shku deri në Pejë. Edhe kum shku në Pejë, po të regoj edhe këta. Gjysvjetorin e parë, s'kom mujt me arë në shpejë për shkak se ka ra burë, atje malet i kemi na kasu Po, e di. Dardania, s'di shkjetojnë tash ka Suareka, atërën, Dulja. Po, e Qafa ke fjalën Durrës. për bishkët e rrugovës, apo? Jo, ato janë qafa Durrës, ka Prizreni, Suareka, ato janë ku edhe luftat mëdha ka ndosë gjatë luftës. Po. Të fundit. Edhe aty po se ka ra borë, mos ke mujt me shku. S'ka pas. S'ke mujt me shku. Nëse treni s'ka punu, ne ke mbet. Edhe një gjyqëtar, po të kish punu, që mu pas këthyune në shpe për gjyqëtarën si që këthyn pe i kurma. Edhe kuna ti i ka ndodhë ashtu, edhe si në këthyma. Të u mërzit për vendlindje, të u mërzit për familje dhe kushtet e vështira, dhe kushtet e vështira kemi jetu. Po, kështu ajo ka njëre eksperiencen, kur hjek dishka, ajo ta kryon Edhe të forcon ajo. forcon edhe t'i gjon rrugt, t'i gjon mënyrën se qysh ki me mbjetu.
që shki me kry shkollimin, atëre s'ka pas mundësi neve me na shkollu dhe prind. Nuk u kone letë. Ashtu ishin kushtet. E tash, shkolla parë Shqipe këm pyte, i kthena shkollës pyetjes tonde, ajo është në Stubull. Shkolla parë në Stubull, të tregoj se ajo është Stubla i takon Ana Morave, si thojmë na, Gjilani, Vitia, Delderika, në mes Ferizajt dhe Gjilanit është Vitia. E malet Vitijës, ato shkojnë pastaj lidhen me malet e Kumanovës, Kneka Macedonia, pjesën shqiptare ku e kemi na. Që kanë da, ku fe na kanë marrë toka besa, bajagi edhe aty. Bresalci janë në jo? Jo, Bresalci është Kneka una Prishtinës. Është shumë afër Gilanit, por ai kur shkon për Prishtinë. Se pa Kosovën për një. Jo, një Kosovën, po fatikisht se neve me fol për Kosovën na duhet një javë një muj. Neve sot jemi mbledhur me fol për ty si artist, se neve kërnomi të gjithë kërnomi në çfarë ke arriti, po me shumë kënaqësi e marrim këtë pjesë ku jemi, edhe vazhdojmë pastaj hapin tjetër të fusha ju dhe art. Unë për shkak shkollës së Reunit më pyete ku është Stubla. Po tregoj edhe një rast se unë me një shokun tim i ndjer tani, ai ka qenë më i vjetër se unë. Kemi pas fat të jemi krijues të pikturave martirëve të Karadakut në Binj. Ajo është kisha e parë shqiptare me motive dhe me histori shqiptare. Kur u marrëveshja për me punu ata, nuk u kon shumë lehtë me vendos në kish elemente kombëtare. Ata kanë vendosur në lushi me një Angel Sedaj, me Nikolnik Prela, atëre ka qenë i peshku i Kosovës dhe i Shkupit, ashtu ju kanë thonë e Macedonisë. Nikolnik Prela? Nikolnik Prela, jo këngëtari, po... Po, se më bani çudi. Jo, ai Nikolnik Prela i vjetri, bile ta tregoj edhe një rast që na ka thonë ai, kur tham na që tregovën për gjyshin tem, që na kanë thonë me bishta, një Nikolnik Prela një fizionomi të Skënderbeut. Tash në Skënderbeun e njohëm me skulpturës Odise Paskalit. Për ndryshe, atë fizionomien edhe tha në Vatikan, ka qenë antari një senat aty, nuk di, me një mbledhje me një rasta, po më këshyrë tha njeni, masi u kryja jo, pyti tha, a bon tha me të pyt, çfarë nacionaliteti je? I tha shqiptar. Pse? Kur tha, anatomi më të bukur, tha, s'pas na po, anatomin pornorisë. Edhe unë ja pa të tregu këtë rastin atëre gjysh jem që më ka thonë mu për me bishta, kur kanë një njerëz aty me bishta. E po tash, vendi Karadakut, pse është ajo kisha e Binqës aty, Binqa është fshati... Karadaku ka përfshin? Karadaku e përfshin të malsien, jo Gilanin. Okay. Si ta e kalojsh Gilanin për një gjysore me vetur, e që jenë në malsin e Karadakut, i thonë. Është male. Në kohën e Turqisë, Turqit i kanë sundu venet e rafshta si ka interesu me shku me vdek në malet. Se nga venim ku jam unë. Që ato vene unë i kom hez vet me kom. Kom shku prej Gilanin Preshev. Tash me thonë dikuna, me Gilanit, me shku në Preshev, moshën 13 vjeqare, thus, s'ka shans me thonë. E po me thonë që kom shku edhe në kom Bojanovs, ose në Ferizaj, edhe ajo është, tash nuk mund me marrë menë në të. Atër s'ka pas, turku me shka, si ka interesu me shku atje. Edhe tash, feja, falë malsijës, në Ana Morav, u rujt qatë malsijen e Karadakut. Duke përfshi pastaj edhe Binqën, e Stublën, e Terzijat, e plot janë do fshatra atje, nuk e din. Jo, nuk e din, unë Karadakun e njoh vetëm nga muzika, se një shoku im që është nga Gilani, domethënë e përshëndesim, edhe ti njeh Muratin me klarinet, ai ka luajtur. Ka qenë antari jem, ai fëmijë kur ka Murati, ne s'kemi pas klarinetista. Ai ka luajtur disa pjesë të Karadakut, vallet të Karadakut, edhe unë kam dëgjuar ato valla dhe janë shumë bukur. Ato valle veç nga Gilani kemi. Po, ato janë perla. Perla. Ora ti mund me bizedu këtu në javë. Jo, sa dush po di, po do të themi pak te piktura. Piktura ma vonë vjen, piktura. Kto që shka ardhur deri këto janë ato pikat, referencat, referuese që janë. Po çfarë moshë ke filluar me pikturën? Se kjo është pikturën kur fillu fëmijë. Unë nuk e kom di se kom marrë. Është muzikë dhe pikturë? Pikturë dhe muzikë. Klas 7, atëherë unë kom kuptuar. 14-15 vjeç. Po, atëherë kom kuptuar se unë jam me anu më shumë nga piktura. Ka piktura, ajo mësuesja
mësusja Malazezja me shkollë mesmetartit, ajo e ka vërejt që unë ka një blok në argjësha për 3 ditë. Krejve në klasë i vizatisha, s'kishë ke probleme. Edhe qka e në konë ma të vjetër, në motrën e kom pasë në shkollë të mesme, shambull 2 vjetë ma vjetër, unë i bësha, a ju i ke motrën me 5, edhe më shtike me avë do tjerë. Po pasi unë jem aty u pa që unë edhe ajo ju tha edhe shkollës, drejtorisë edhe babit tem, duhet me apliku, unë tha, kom me apliku edhe për bursë, ky duhet me shku në shkollë të mesme të artit, pas ka Gilani me shkollë me. Është e vërtet, unë jem prej Gilanit, unë jem i pari në shkollë të mesme në Pej. A Kaminisa është vend ma i vogël, Dardana, e që unë Dardana tash, një shok 2 vetë prej qasaj, më pyti dikush për fshatin Kopernicë, unë e dajti kom atje, ata 2 artista në atë kohën shkollën e mesme të artit, një prej Augustit, në jeton atje, një Shaban Berisha, edhe një Faik Krasniqi, në PM në dukt Krasniqi, ja ku marru, ata këshin qenë shkollë të mesme, pas ta june. Edhe fillun kështu për shkak se largësia ka qenë shumë e madhe. Po ajo mësusja ma boni që une me ditë kur duhet me shku me apliku për provim pranus, atëre shkolla e mesme e artit edhe muzikës, vetëm të shkolla kanë qenë me provim pranus. Normal, me konkurs. Do me konkurs. Edhe provim pranus, ka të regu se kur është, çka duhet me pasën e prej dokumentacione, prej diplomës shkollës, prej edhe ajo, unë e kisha pas marrë pjesë dikon në Novi Sad. Ajo Novi Sadi është në ajo ura ku po bën demonstratët Serbia që gjonë. Edhe ajo, ku e di, unë e kisha zonë e vendat tja, po kryesora ajo u angazhu për mu me shku në shkollë mesme të artit. Për ndryshe shkollën e muzikës e kom pas si të ndimin. Ka pas ma tepa Prizreni pak ma afer prej pjesë edhe kemi pas njerëz tonë që kanë nxansa që kanë kry shkollën e ullt muzikës në Prizren, edhe faktikisht prej atyne shkollës muzikës Gilani ka fitu shumë për shkak se e ka kriju shkollën e ullt muzikës. Shkolla ullt e muzikës ku e përmendet i Muratin, para Muratit një Bekim Regjepaj. Bekim Regjepaj është artist si Gjim Belushi për gjanë, artist. Edhe atëherë unë me muzikë i marë po thuj se profesionalisht e prej Gjemelkadës në orkesër, pastaj në shkollë të lartë në Shkup, e kemi pas ansamblin tonë të fakultetit, shkojsha në Mindorak, Shkupit, atë Macedonia ka me minja artista tash edhe muzicient edhe piktorë, s'ka pas edhe atëherë s'ka pas shumë pak, instrumentalista, mos plasmi, klarinetista, zero. Edhe në Rami Sadik kur jam kthy në Prishtinë fakultet për me vazhdu fakultetin, Akademinë e Artëve, jam inkuadru në Rami Sadik si violinist, merre me mend shumë pak violinista një Prizrenit. Do më thanë, violina ka qenë instrument bazë? Bazë, me violina prej 73-ës. 1973. Edhe aty bile i tregova dikujt se klarinetist në Kosovë, me remend Shqip me ardhë me Gjakova ka pas, për edhe Gjakova klarinetista s'ka pas, problemu kun. Një Nazmi Klokoqi, ai klarinetisti parë në shumë interesant kjo pyetje tani, se vetë po del nga muhabeti model, po na dalin gjërat bukura. Na dalin. Se kisha menu fare në skenar këtë pyetje. Unë anën time e di për shembull Shkodra e Shqipëria mesme, po ju çfarë instrumentash keni përdorur me organizuar një grup folklorik ose një grup popullor? Çfarë instrumentash? Tash ti po thu se klarineta ka mungu. Jemi tash edhe jon për art po impact muzika, se muzika na nxjerr neve ajo kulturë, është e njëjta. Arti muzika unë kanë qenë të pandara deri ku marrën në Kanada. Për me bën një orkestër, po tregoj u kon shumë vështirë. Jo, edhe çfarë instrumentash keni përdorur? Rami Sadiku ka qenë akademik. Na kena punu me ansamblin Shota. Një artiste e madhe shqiptare, një Selvete Tërsena, ka qenë këngëtare, po thuj se vetëm janë në Shot. Ne kemi pas një Lfete Rafuna kur mos kam dëgju për të. Kisha pas qef me dëgju. Pse e kalon nuk di, po e vetëmja këngëtare ka qenë në ansamblin akademik Rami Sadiku. Vitet 75 apo 5, për vitet
76, 77, 78. Në 77 nësë kemi pas koreograf në Kosovë, profesional i pari është një Gjemali Berisha i rrethit Hasit, Prizrenit. Po. Valtar i atashëm, a i ka qenë me shkollë tullë të muzikës, po i pari në Kosovë me koreografit kryme në Bullgari. Kur ka ardhur Gjemali Berisha, ne kemi fillu shumëzimin e koreografëve. Po. Jo profesional, po shumë ma profesional jëmë konën në Gilan si koreograf, edhe një valtare e ndjera, një Gjevahire Shahiqe, ajo para me ka qenë ansamblit, valtare, i ka bo ashtë mirë valët që në lujtë në shotë edhe në Ramisadik është e babesosht edhe sot ato vale nuk janë nivelin që janë bo atëherë. Edhe ato na i kemi shpërndane, ku marrëm fshat temi, kemi pas në atë kohë, kemi pas Kosovarja, pastaj Zia Shemsiu ka marrë nemën të herojit tonë kombëtar Zia Shemsiut, kemi pas fshati o në konë që tash e marrë, ka pas shumë kulturë, kemi pas në atë kohë violin, një Zahir se emna të Firzamnik? Jo, violin, Po. edhe kemi pas një një shok tjetër me mandolin, Po. e kemi pas e njeni me def ka pas problem. Po. Unë e këngëtar, qatë një koncert e kom një fotografi me atë Zia Shemsiu, unë i vogël, a i gjasa, i 5 vjetë më vjetër se unë, po na kemi kënu bashkë. Edhe faktikisht instrumente ato kanë qenë. Po violina jo, se ka qenë gjithkund çdo fshat. Shkolla normale në atë kohë ka prodhu instrumentalista, mandolinista. Ata që kanë qenë pregaditur se normale nuk unë e thonë me bo muzicien çdo nxans. Ata janë bu, ata që kanë talent, Po, normal. ata kanë vazhdu. Normal. Motra eme ka qenë mandolinistën normale, ajo like instrumentën e si më shek instrumentet e mësovone. Edhe jo që mësoj ajo, pak më shtike me mësu para klasa 7, kur shkova në bej prej një normalistit, ai me mandolin këngëtar i mirë, një Ramadan Shahiqi, ai mësoj mua për mira mandolinës për një natë. Dhe të të tali, e në Gilan, për me bu një orkestrë, shambull, nuk e mujtë me gjithë një harmonikist. Në krejtë një harmonikist të kun profesori nuk shke një Gjavat Ismaili me bu muzikë në për ahengje në për këto. I pari një Avdi Latifi është në Kanada, duesh me pas rasi. E njof, kam taku është në Edmonton. Jo, më falë, Alberta. Alberta është. Ka ardhë vonë Kanada, një talent i rrallë i muzikës. E përshëndesim anti podcasti. E përshëndesim, po. Unë tash gjatë kësaj bisede, unë kërkoj falje gjithë dashamirëve të mi, kolegëve të mi, bashkëpunëtorëve të mi, se kam emra shumë, cilit të harroj mund me thonë që është më harroj zeqe. Po, këto do emrat, po më shtine se fillimet me kaj ke po, tash motra e me kalon mandolinën në shpi, po më kam mësu Ramadan Tahiri, po me mbi emën është Shahiq. A i më kam mësu mandolinë, se më rrët ati po kënon, hajde ta me mësu instrumentin. Tash unë s'moj me arru atë emën. Po të ka kompletu ty, njofja një instrumenti, përveç se kënon, po edhe kur njef instrumentin, ti e din shumë mirë, dhe fyllit. Kompletosh edhe din shumë mirë kur shkozani, harmonia. Edhe faktikisht, për me artin një orkestrë na me formu me dalë jashtë Drita, e ka pas emrin Drita. Na më fshat emrin, e ka pas Kosovarja, kemi marrë pjesë në për festivale. Janë emërtime grupësh? Grupësh. Okay. Pastaj Kosovarja u shëndërru në Zia Shemsiu, në pasi Zia Shemsiu po edhe herojk. Po. Emrin Zia o të mban. Po ato fillimet Kosovarës kanë qenë shumë herët. Edhe fillimet e Dritës, ansambli Drita Gjilanit ka qenë shumë herët. U shëndërru në Zenal Hajdini. Zenal Hajdini ka qenë një dëshmori luftës dytë botnore. Tëri kanë marrë emrin prej Dritës në Zenal Hajdin. E tash Zenal Hajdini ka prodhu me ata kompozitor që i ka pas të partë, një 2-3, një mujme ka vdek tash një indjer, një Isa Jakupi, kompozitori i shumë i njohur shqiptar, i Gilanit, ka pas akademinë të kryme në Prishtinë, po tash në një Zete, një Zeke, një Gjavat Ismaili, një 4-5 profesor, edhe kriju në shkollën e ultë muzikës. Shkolla ultë muzikës na i ka bu armat. Para armatës,
unë edhe Avdi Latifi, edhe një i mbyll ke syt me bo defin. Mandolinisti ata shumë, po kur s'kishke def me gjese, ritmi u konë problemi maj madh. Ka burgë. E kthejshmi ato, i ndjerë është edhe ai, një kanë gjeni ka qenë arif një instrument, i theshmi mere vetë defin, pastaj i mur bubnjet, pas defit. Bumit ju i thoni drums. Drums. Po. E mere me në klarinetis nuk kemi pas. U dash me shku me marë në Ferizaj, një fshat Ferizajt, a i ka vdek një ndjeri, u dash me marë me shku me lut, me vetur, me gjetë ku e kusë është, me marë me qunë me për unë orkesër. Dhe kemë regjepa i fmi, ka fillu. Tash, për me ardhë në Gilani valët i pas kënë dëgjuti, jemi shumë karakteristik për ato valët, Shumë valët. edhe në i luj shumë mirë ato. E kam pa. Jetë, aman I luj ato, edhe e kanë atë veçantin, ato e kanë mimikin e vetë, ato kanë, unë e kuptoj si ta njëzë valën, Lu me kam, me supe, me e ketë. kuptoj, e ka originalitetin ajo, e lunë edhe vetla, e lunë, e ka atë momentin e vetë në cilën valë ku i lunë mimikat. Se na shkojshme në Beograd, si ensemble i Rami Sadikut. Na përfasojshme tash vishin ensemble prej Slovenisë, prej Kroacisë, prej Vojvodinës, modern. Na ja të i kaleshme, aty kemi pa aftësit e tonane. Ose mërshme pjesë me një ekspozit, unë si piktur, mora pjesën në Ljubljan me piktur, edhe pikturën më këshin marë. Se jo veç kemi zonë vende, unë këm pas ekspozit personale në Sarajev, nuk i kanë zonë edhe sala nuk i kanë zonë, galeria nuk i nëzike. Aq shumë. Aq shumë. Faktikisht, na nuk e kemi ditë se jemi të vrapu, na kemi ndu se jemi ma tultit, jemi ma doptit në atë nivelin e kulturës. Po na kemi pas shumë elan me punu. Energji kemi pas. Po të regoj një rast, unë në të 10-ën kam qenë specializim në Zvicër, në Qëndisi. Edhe kur erdhë puna, po më thot ai që diploma jo të lexoja a ka gabime. Unë thash diploma jeme për është lexoj, nuk po më figuron kërkon nacionaliteti shqiptar, se aty shkruan. Me shqiptar. Unë edhe po du m'ja spjegua tipi, thom që në shtetësia, o është RSFJ, Republikës që quajt atëre, po nacionaliteti jam shqiptar albana, ai se kuptoj këto. Edhe ja nisë më shty, thamun ata son ta bëj sot, kur s'kesh ta çoj. Kthehemi tani se do flasim shumë prapë, apo kthehemi te emigrimi juaj. Do të thënë ti erdhe një artist në Kanada, erdhe i kompletuam me gjuhë, me zanate, me profesione. Sa e vështirë ishte integrimi? Tash po të regojnë edhe ajo ardhja jonë. Ardhja jonë, ajo periuda që tash unë e 68, 81 para luftës, pasaj lufta, na ndodhi edhe lufta tash, kur na veç mas fillojnë NATO bombardimet, na çlirimin veç e kemi pa. E kemi di që e keni ndje. E kemi ndje, e kemi dalë, kemi rreshu plak edhe një bombë në kokë me na pas ras, ka pas problem. Po ata fillun persekutimet derisa aeroplanat bëshin bombardimet në ajër, ata fillun neve me na hynë në për fshatra, në për qytete, në për... E fshatit tonë Gilani kanë hynë, për shkak që tashun e fshatit emancipum, fshat që ka kontribu shumë në aspektin kombëtar dhe të kulturës, edhe gjithë shka të arsimit, të emancipimit, edhe bazë na kemi edhe në aspektin kombëtar. Po. Edhe organizator të tenishtit, që është ideja të Hyseni, kemi pas në njësë që kanë tash të zeja Shemsiu, kemi pas Gjavit Ahmetin, kemi pas ma herët mësuese njerëz që kanë dhënë jetën për i kanë hynë fshatit tonë. Po fshati jonë nuk u konë Qilani i organizum me luft me pas do lagjes, do fshat, do... Ata kanë mujtë individ me shku me ju bashku në luftës o qëkës, por jo me pas celula aty drejt për zretin në për fshatat, se e kemi ditë që nuk është edhe letë mu organizu ato. Neve ata na hynën, fshatin tonë, na këthynë brapa, mas njëve tash bëhet universiri është, e jonja bëhet për vjetori kur na kanë lërgu. Pasaj herën e dytë, Sa vjet bon? 26 bëhen me 15 majnë në Kanada. Po na kemi nejtë njerëm në prill, neve na kanë ndodhë dyndja, me 6 prill, edhe faktikisht na kanë... Po ju s'keni lëviz për shkakun se shumë shqiptarë në atë kohë vishin
në Tiranë ose në Kuks, disa tjerë shkoshin në Maqedoni, Po, derisa bashkë gati dokumentat për me emigru. është shumë e vërtet që çdo individ në Kosovë e ka historinë e Nga vet. cili shtet ka ardhur, Tash unë po ta tregoj historinë time drejt edhe të fshatit tim. Po. Domethënë, ne jemi fshati i parë që na kanë edhe na kanë debu komplet fshatin, edhe me marrë si shembull ata fshatrat tjera qyteti me pasë fshatin për lepnisë debun me up moralin njerëzve, me ul moralin. Kupton? Mi Fshati maj mi demoralizu, fshati maj madh elshun venin. Faktikisht neve na kanë met musafir, njerëz që kanë migru dikun s'kan qëllu për momentin, a ata shka kemi qëllu në fshat, kanë met vetëm shtast. Edhe veç kemi kalu, ata na kanë bombardu shtëpiat, na kanë mu personalisht, unë e më dalë në rrugën e ty me ndu që diçka fëmija me ik pak në mal, i tha shoqës meri fëmijën edhe dil ka fshqiu, edhe se kisha pa e kish marrë drejtorin peng, edhe ja kish buat var automatin këtu, mu më pa, më gjujti e shpëtova, djalin tem mas edhe një njëtin, e tërë fillun bombardime, fillun po fati, Do më thani ke përjetu bombardimin. ato e kom përjetu në 5 metra mu më ka gjujt me automat. Së më ka rogë zotë që thash, çdo sen ndodh me arsye, çdo sen caktohet. Qa ka me ndodh? E ka ditë zoti që ti do bash ambasador i kulturës dhe i artit në Kanada. Mu zoti më rujti aty, edhe me guri, me gjujt ajo, unë i kom renovu shtëpinë, se ma kanë ndjek shtëpinë, po i kom ato, i kom lënë venat Ke rujt për histori. i kom rujt venat ku më ka gjujt. Kemi ardhë tash në kërthati diku në Shqipëri ka shku ajo una e Kosovës mbrëndshme. Prizreni ose Prizreni, Ferizaj. i Drenicës e në tonë kanë shku. Una gila Prishtina tek nej, Në tash Shkup? me ardhë ka shku. Po, okay. Edhe na imi konë konvoj, na si mi konë që i kemi lëshu venat vend, na imi konë për cilje me ushtëri edhe polici. Onën e djathtë dhe onën e majtë. Edhe na i kanë tregu ata rrugën deri ku kena me shkuna. Edhe kur kemi ardhë të kufini na Jazhinc, për ma na qu kampi Stankoveci një, mbahet mend ajo konë sigur kamp nuk kemi vdek, po për me jetu konë momenti ma i keq, ma i vështiri për me jetu aty. Kemi rejt në kamp për një kohë, një mujt dit, pas një mujt fillun me pastru kampi se 25.000 vetë me një vend shumë i vogël. Edhe nuk pëtësin ata dëshin me liru. Zgjedhe një vend, e ke më të regjistru po lyp Norvegjia, po lyp Hollanda, po lyp Amerika, po lyp Kanadaja, po lypin këta. Edhe tash mëne nuk kesh interesu me lëshu vendin. Dola në Kumanov me një motër i kesha nejta pak 1-2 javë. Edhe i vizitojsh me na kampet, sa ju në liru, sa kanë shku njerëzit, edhe filloj kampi mu liru. Edhe u këthym kamp, ty mendu që si bëhet lirimin a do të këthejmë. Po, masi kampi pak është liru, fillun me pru për fëmi Coca-Cola të pëtofta, do frigorifera, do akollore, edhe fillun me na vësmu në fëmija. Po, personalisht mu kanë smu Tringa dhe Arbri, djali dizajneri, djali vogli. Vajza vogël. Edhe vajza vogël, Tringa të vjetë, Tringa ka shumë histori, ka met ty dal njerë natën me një kanal, se që këmë gjetë unë hajtë me marrë një strajs, i thujmë na, Po e dim. me marrë me vetis do bëgë do kishmi, edhe unë e kësha nëzirë Tringën. Se tërë, ata, ma që donë do ishin me na bo neve mirë, na lëshoshin reflektorat, se na në pist ty ditë në shikimin e ty prit, ata kur dojnë me na lëshu neve. Pa ata ishin të presion prej pashtisë në tërkomtare kam pas, për ndryshe ata, ma të këtë se sërbë. Po. Ata së dojshim me na bo neve mirë. Na gjujshin për ndima shishet 2 kilogramsh, unë i rashin veç e mëshin. Edhe unë, kur mashmi mu me hecë të para, isha ardhë këtu, kisha dalë atje, me kitë komplet familja. Inercioni është typja. Që është banë, ty ardhë turmat e njerëzve, ty ardhë fshatra me rend, na ty u grumbollu, ku me shku. Edhe faktikisht, me një peripetit dëllëm në kamp, ose mu Tringa dhe Arbri, tash po më thojnë mu, i ti për me shëru djalin, ma kes djali ishke se pak ma i madh, a i kërë gjak të rrjedh, dukesh me aeroplanin e parë me ecë. Ku me ecë? Ta i ki
Dy opsione. Dy opsione, një e ki Amerikën, një Kanadan. Mos i kemi kohë me bisedu, pra edhe Po. pe fjeshtjellojmë këto. Po, okej, po E zgjedha Kanadanën. Po edhe kjo e ka një histori pse e zgjedha Kanadan. Unë ofrova te Amerika se shumë fshatit tem shku në Amerikë. Po edhe një pjesë në Kanada, po vajza e madhe i kanë shku dhe shoqet e veta në tha babi, tha në Amerikë, por njeni aty ty hi për Kanada, për Amerikë, tha bën me shku ti në Kanada, pse mëre? A ki ver, tha fëmi, po. Tha ti ko ke piktor, shko mërë, tha në Kanada, se une këm jetu, tha po në po du me shku në Amerikë, i malit zijaj. Tha, është vend social, është vend i kulturës, është vend, tha, që mund mi shkollu fëmin. Pësa, se nuk e din, tha, kur vjen. Kur më ka thonë nuk e din, unë e këm, para se mu nisë për dyndje që në bënën, niso gata o gata, ja moj menda, jo ka qenë konve të bashkume për refugjisë, apo di, jo bati gati dokumentat. Jo, ajo pe jep një intervjist në sa ishmi në Kosovë. Okej. Tha, për me dalë prej një krizës, me lëshu venin sa të rode, shkojshin në Shqipëri 30.000 që atë ku e lejmërëshin në Shqipëri. Për me ardhë, tha, me lëshu një vend, tha, është e merë kuferin shumë letë. Vesh për me këthy, me repack your luggage, is very hard. Dhe që me paketu të ashtë i umardhën e Kanada dhe hajtë dhe mbledh me valigjet edhe po kthejmë në shtëpi është vështirë, edhe ajo mu pak në djegë edhe kur më thaj. Thash mire kamere këna po shkojmë po ku e disa jetë. Po nuk e dim ku do kthejmë. Hajde po shkojnë Kanada edhe erdhëm Kanada. Po tash po ta tregoj në pyetjen tënde qëllimin pse unë jam në Halifax tash. Po te se është pjesë e skenarit. Pjesë e skenarit. Po. Tash kur se gjithë shqiptarët tentojnë të vinë na për vendet e mëdha, Toronto, Montreal, Vancouver. Po. Kur unë nisëm tash po duhet na me lëshu vendin, unë yllkën te paske nderimin e paske taku. Po, vajza madhe. Vajza e dytë. Ajo met në tel aty na kshyrë se u mora vesh me familjen, unë yllka në tjetë. Ajo ka qenë në shkollë të mesme Prishtinë të muzikës në atë kohë. Edhe dhondri e ke taku, ajo me klarinetis, shkollë kanë qenë bashkë, një profesionit, unë me printe tyne na jemi një fshatit, jemi njoftën mirë, edhe unë kisha maj lumë të një isha me metë yllka me ata. A i tha unë mirë në tha me yllkën, edhe u kry puna. Tash emën e fejova në basën, vajzën e madhe, se na me atë ti ratojmë vajzat se ku me ditë ku shkojmë, që ka në ndodhë. Ajo është, nuk thënë... Ato e 3 janë kuma për mi martu e mi vejve, 19 vjetë ema, 18 vjetë yllka. Po mirë, tash kër i mi ardhë, po dojna më namë për me ardhë që më tha, ultimatum ti dush më nisë më njës, kër i kom të regu në 10 natës bedrijes soqës, edhe nonës, edhe prindve të mi më njës, po nuk gati, na s'kishme që mu po gati, robe s'kemi mi pas, po mu po gati, psikisht, mentalisht, kena me shku në Kanada, vesh ka si ura pika, e vdik, fakt, i rat fikt, shoqës tem, që shme në Kanada. Thash, nëse donë me jetu arbri edhe të ringa, shkojmë, nëse s'doni, nëna e me ato e, nëna ka të shkojmë fëmija, sa problem. Jo, be djali jem, tha, këtë, tu shte, na shkojmë së një madhe. Edhe unë me vlla, me bab, me nonë, me familje, me atë. Ti prive, do më thëmë. Po, kër i mi arë, tash mbrami, ka ardhema me gjithat pejumin e vetë, edhe i fshatit tem. Ka në ardhë, edhe pjethojmë, na kena me shku nesën mirë që pas ke ardhë, po përshëndesmi, se na shkojmë për Kanada. Edhe ajo me metë në Kosovë, aty në Kumanov, me familjen e burrit, të fejumit. Jo, tha neve na ka thonë nona e bekimit, ati zondrit tem, ku të shkojnë e ma, printe e me shkojnë edhe ju bashkë. A jebe të sigur, po, hajdine. Po, mund shavjë. Hajli koft. Jo, në mrami ishka jo, 10 ora. Po në mëngjes, kër i me arë tash për munis, po e stashone si krye familjar, edhe më në shkojnë nona, baba, krejt me rënd, vlau, konata, një me haqëshme, me fitik. Fëmija mi, e ma tash po jetë, ati dojsha mi da si familje që ku shkojmë atje, mos na komplikojnë, aty familja vlau tem, shamun dhe gruja djali, baba nona, une një migja i aqë me mu, une shoqja fëmija mi, e ma në tje si e fejume me burën e vetë, vesh ka thonë një vajzë mu, a gjë tha, mund tha në vend vajzës tonë, dhe tha, une me vlaun tem me shku, e tha, mos i pas ka dhe një aeroplan se në tanë,
aeroplani fundit është sot, po edhe një pëlqohet nesër, se numri i madh i njerëzve. Edhe mu po më thot, a bon, unë e pa konsultu shoqen, pa konsultu familjen hiç, veç e ku më këshyr, thash, nëse më gënjen, nëse më rren, aty nëse Kosovar, nëse më rren, thash, kur hajrë mos pafshi. Se unë po du të me lonë vajzën teme, për nesër aeroplani fundit, ku e di unë luft, ku a luftës, a vina, a na ku kena me shkone, se di Kanadën. Ja, be tha neve na kanë masakru printe, na kanë asë, po, thashini. Edhe kum lonë emën edhe bekimin. Kër imi shkut nesit për prit me aeroplanin që ka me ardhe ema, aeroplani s'është. Na nuk e kemi ditë ku ka me atëru. Tash, ema në Kingstoni është këtu të... 2 orë nga këtu. Ontario, në Halifax. Edhe Halifax, pe pysmi, kompjuteri shumë është teknologjia, nuk është shumë në regulla. Nuk po mujnë me gjetë ata emën edhe bekimin. Kjo është shumë histori edhe më shumë. Ema tash të mendu, thot, unë e kom përcjell familjen teme në Tela. E kom përcjell në Tela, e di që kanë ardha ajo t'ju frigusi, a urzu aeroplanit dikun ta ku shku. Na ty mendu se Ema s'ka mujt me ardh, ni mujt det na s'kemi mujt kontakt me ardh me Emën ala në Kanada. Ja. Po në pikturë që kom pa hajrin t'ju pikturu në njerëzve aty, njeni më tha, unë tha kom e ta gjeta e mi mirë, tha në kompjuter, një kanadez, edhe faktikisht mas një mujt, ajo ardh na ka lajmëru në meze, tha, I have good news for you, çfarë, po të s'dishmi na gjuhën fort. Kryesore, tha, Emën e kemi gjetë, që që emës i rrasë fikt, e pat mi up edhe peshen mu maj ke piktura, se zorisht, një mujt dit mos me dit, që unë nisë për Kanada dhe të si aty. Edhe kështu filloj gojart. Momentin që erdhe në Halifax, u rregulloven me dokumenta, me gjithë shka, si ke pas vetë ishte sistemi që ju ka hap dyert, edhe Kanada i hapi dyert gjithë refugjatëve. Ti ishe kompletum si artist, po me gjuhën si adole. E kështu, ditën e parë që erdha une, na ishme të interesum njëre, hajde Ema serdh, qa me bo, një në dhomë që kish me një dhomë na ishme shumë familje. Me një dhomë? Me një dhomë. Familje ndryshme sa ajo, Halifaxi u koni planifikum veç për emergjenci, o me jetu aty. Edhe tash po më thot njeni, tha, që veç me ban, tha ti piktori, çfarë piktori, tha, bënë një vizatim, edhe thash mire kive gjeta një letër aty më dhanë, e bona një luftën e Skënderbeut, kështu me... Edhe kanë marrë ata përkthyste, kanë du të front desk, të tavolina aty ku përkthyse, edhe unë se di ku im konë dikon në për... Kur im shkun në bazë, u ktheva aty në fjeti, se na hesmi në për bazë. O, tha, sa njerit kanë lypë, tha, kanë des, apo të lypin me taku typse, tha, se pozojnë artist. Edhe mirë dhe, nëse ditën i mora fëmin edhe e bojmë në pist një të kajt janë me bo atë... Demonstrima, po? Po, jo, të kajt jeti, shkruje që ke përjetuat, i kaj bërë në të shpinë, dhe shane pak mi relaksu fëmina, edhe ata me shkumë sa se kanë ide të atash me fëmija, dhe jo t'ju kallë shpia, jo t'ju ikpi vëshin me armë. Aty në njësit vesh më kanë ardhë me një herë, më kanë ofru ushtëria, me mble ngjyra, me mble material, edhe unë kom fillu artin tem aty, kom pas ekspozit me re në bazë, televizioni ardhë, edhe pa digju absolute, kom ardhë mas një jave festival, kom marrë pjesë me violini vetë me une. Se erdhe në bazë, tha me pas, tha në orkestër kish bu. Vidhëm unë ati përkthysit, thoi tash unë e marrë pjesë, a i qysh merë pjesë, tash po një violin edhe një sinja njëjtë, tash unë e dalë me violin edhe s'ka problem. O, ata e pysmi në këshillin e festivalit, ata ishin bo tepër happy me pas një refugjat në opinion. Me lujt me violin, po. O, ata shumë të lëmë, me apronën gardarobën, simfonisë komplet që shika veshjen me violin, me instrument, me edhe në shoqja shumë. Peso, kur ka dale me lajmëru atë historien tash, historien Shqip, që kemi ardhë fil luftës, aty një ka konvenu, se kanë argju, kanë bu argjime me në pruneve ati. Po ata tash, me kryeministri në kom, krejt tjertë në kom, ata ty kajtune, ty qajtë komplet, edhe një 3-4 minuta televizioni kanadez e ka dhonat pamje. Një drejtori i Robert Thompson është i Torontos, është aktor edhe regjisora i drama. A i shkon të bo një dram
për Salvatermuun anglisht i quhet, një anije që u mbyll atje në afër Halifaxit, 2 aktorë dhe një violinist ja pas kanë rujt pak si që kishtë njerëzit i kanë majtë, i ka majtë në humor dhe e çfarë që është lidhje me çato. Edhe ka dash mu me intervistu, edhe kom bu audicionin, edhe unë e fitova vendin e punës, i pari në Kanada, në vend punës. Mas sa kohë ishte kjo punë që nolli? Mas, sa kohë hala pa u bu muj. Mas 2 javë në veç e kom marrë vendin e punës. Po dash me pritë 2 javë, deri dalmi në banesën, me marrë banesën, pastaj me një kurrikun e veç e kom fillu punës. Teatrin një 300 km prej Halifaxit, unë e violinist edhe 2 aktorë. Ka 2 shfaqe, ka një u konë veç për shkak se edhe një refugjat o të lujt, jep ke gazeta, televizionit. U ban news, u ban lajm. Bon lajm, kanë ardhur 5 mayors të Kanadës, kanë ardhur në shfaqe, edhe i kanë ble pikturat, për mesën e ditën bësha piktura, mbramje shfaqen. E kisha atë për kotejgjen aty, fantazit e ujën, krejt qyteti mahet me teatr. Artisti kompletum. As nuk ka fabrika, as ka kurrë vetëm shqiptare. Po për me lidhë të gjua që më pyte, se unë po zanona shumë, pasaj pyte nuk e arroj. Okej, vetëm se... E të gjua tash, tash unë kemi na shumë... Jo, ashtë po e limitume për s'pish punë. Jo, faktikisht, ma kanë pru një përkthys mund atje, arabisht. Po më thej. Dhe unë tash unë se kuptoj gjuhën, shka është, e kanë tirë për drije në bazë, me vetë shka s'po kupton, ajo dhe so që aty me ndu që për teatr, dhe unë kom bo skenografi, po s'kom lujt në teatr. Po. Tash marrë në zdiq, haloj, së puna që s'po kuptoj, po ma kam pru, po më do këtë, po më thojnë arabisht diçka. Për këthys, po thojnë ta kanë qumë. Kua për këthysi? Thash për këthys s'ka mëne. Jo, mërda, po thojnë për këthysin e ki aty. Nuk është, a bëni be thash me foli me për këthysin, qka s'po kuptoj une. Unë as pe një kush është taj. Kur ata i kanë thonë, po unë s'pe kuptoj ata, ai për këthysi. I ka thonë, s'pe kuptoj qa po flet taj. As mu s'po më kupton, qfar gjuhë e flit një gjua jo në Shqipe, ty në arabishte. Ty në të regu neve ata si musliman atje, kur në regjistru religionin, ata neve në i pronë një shatore bonë në gjami, edhe krejt na kanë mendu që në atë arabisht. Koncerti jeme kanë ndryshu mentalitetin në opinion. Po të regoj shumë sinqerisht është ajo. Edhe faktikisht vishin njëzit të parë, me pa ata, pastaj edhe muzikë klasike, me pa muzikë të komponume, Shqip, nuk i kanë pasat. Dalim tani të piktura, se ti tani je famos ma shumë pikturë, tani për momentin edhe je... Ja, muzikën e kom lonë, do është muzika e dyta, përshë që kom folë shumë për muzikë, se e kom nostalgji. Muzika është shpirt, po tani ti gjitho dekorata që ke marrë si piktor. Si piktor, atje mu... Na folë pak sa ekspozita deri tani që kanë emrin e... Po të regoj kështu, ekspozita e parë, ka qenë bazë më njere. 100 piktura i kom bo për 30 ditë në bazë. Çdo individ që përveç të kryqit kësh, krejt punëtorë që ka kanë qenë aty kanë marrë, edhe ushtëria një pikturë të madhe, kam pagu. Une tash dorën zemër, buna pare më këthy edhe me ndre shpijen, se jo që i kom ly, po ata vetë pagushin. Ekspozitën e dytë e kom bo, mas e kom kry qfaqen e kom bo, në Parsbara atje ku isha 300 kilometra, edhe po të thëmë se 5 mayors, kryetarët komunave i kanë ble pikturat, parate që aty një piktura kanë shku për krush, për fminë, se krusha ka humbë shumë donacion. Ata kanë bo një liber edhe krejt ato pare kanë shku atje. Edhe unë aty një akum bo donacion. Shambull në Kosovë, ma tepër kom qenë piktor komercial, për me jetu. Edhe piktori u dash me ditë gjitha, edhe u dash me pikturu, edhe portretin, edhe pejsashet, edhe me vizatu religionet, edhe kisha, edhe gjamia, edhe skenografi, edhe firma, edhe gjdo të gja, o dash piktori, o dash me ditë. Edhe të ka shtyti, ajo pa tjetër. Edhe planet shtepia, o dash me vo. Edhe faktikisht ato moralet ashtë i këmë vajt, në me qatë shokun tem, 48 gjamia morale të mëdhaja jo në ato. Edhe kisha binqës, 800 metra katrore, u kun. Edhe kushte jeshtë zakonisht këzia. S'kemi mendu në të kryojmë emëna të kryojmë. Thjesht me punu dhe... Para luftës, ka qena, kemi marrë pjesë, unë vetë kom marrë pjesë që thash, kom pas ekspozitë në Shkup, kom pas ekspozitë në Sarajevo, kemi pas ekspozita kolektive, ka mostë për Evropë, edhe në Jugoslavien. E Kanadaja, për erdha,
e ra komercialja. Komerciali ishte për mu këtu moralet e Kanadas e kanë një qëllim. Historike, që kanë për jashta, janë historike, edhe ekspozitat kolektive edhe personale. Ato caktojnë. Ekspozita personale quhet e jotja, drejt për drejti. Normal. Ekspozita personale kom pasur në rast se që ka thonaj o babe zuna i dukin maje, tha, sëm pe majlë shoj, tha, s'po më qënë. I njëti rast ka ndodhë me mu. Unë e ku marrë për pak, po meta. Ata, çdo moment që idejen unë e kom kriju pak të kthena, më ka lutë dhe shpi me mble me pak, adin ma pak me pagu se qira, në si kom pranu ato, Me t'josh. da ashtu në mi ble vetë, mi ble edhe njerë. Edhe mbike projekti, këto projekte shambull për me bu një ekspozit duhet 2 vjetë, me apliku për një galeri shtetnore. Atë marsh donation, donacion. Jo. Apo Unë ekspozita nuk kom pas ekspozita në për galeri private edhe në për këto biznise, shka në shqitje. Unë biznis kom bo morale, Po. tana kom punu në film, 22 filme, jem antar i regull të i filmit, është Ajaci që është kompania internacionale teatrit, edhe filmit 50 shtete i ka. Deri sa isha të punu ata, unë e fillova arsimin. I përktheva dokumentacionet e mia, vazhdoa në kolegj atje për mësu edhe gjuhën edhe artin. Ti je Superman më vëlla, domethënë edhe pikturë, edhe muzikë, edhe shkollën të Edhe vazhduar. dizajni, edhe Sa orë gjumë ke flet ti më vëlla? Sa orë gjumë ke flet? Kur gjuhë, a je muzikant po? Kur na s'kemi ra, pa e kryu edhe repertarin, shkoj shpintarës më deri me në gjes, Po. e kryshmi repertarin të me. Po shumë e vërtet, kom punu në Kosovë deri Kjo është Superman. në 6 jam kthy, qëre, kom punu në tekstil si dizajner, kom shku në shpe. Jëm vesh dhe kom shku në moralin xhamia me atë shokun tem. E u kry ke ora deri në 8 me majt me shku në muzikë, me kolegë se mes mi papundëna. Një orkestrë, klarinet s'kemi pas, muzikët e shkemi shku me po. Edhe faktikisht, kur shkoj isha në shpe, një 2 orë me shku, ose 15, ka ndodhë me 15 minuta gjumë dhe kom shku në pashasyt. Këtu në Kanada, masi të ratohen krejt. Edhe faktikisht, unë e puna jeme kriju se është prej 9 mbrami fillan. Tona zgat 12 natës, a 1, 2, 3, varet se qysh e kom tematiken. Po këtë më ju këthy tash, për një ekspozit duhet 2 vjet me apliku me një galeri. Dhe thot ti, kur caktohet shambull tash për 2026, e komën e caktume, ama për 2027 duhet tash me aplikune. Po edhe e din që e ki 2 vjet i ki mu pregadit, në ekspozit pa varën, nëse del ki me dalë me punime të reja. Flasim për ekspozitat. Tani shka orë të ekspozitat, tash hera parën e me njere mas 2 jave, gjatë mujtë e bona 100 e sa punime, pasaj shkuja e me në Parsborën teatr, kësha kohën aty të nditën, edhe fillova me punime me piktura, edhe se thash e pata ekspozitën, ato kanë shku mjetët për fëmijën që kanë met jetima pa prind, ato e kanë pagu majorët e Kanadas. Si u ktheva, unë e ma caktun ekspozitën me njerë për 2001. 99 isha për 2001 ma caktun ekspozitën personale. Edhe për me Era parë që merë domethënë sponsorship. Hera parë që i marë sponsorship edhe që i bojnë galeri shtetnore. Aty domethënë ata i bartin gjitha. Harxhimet e... Me sa materiale u paraqitet? Materiali ka qenë... Kom qenë fatë mirë se i kom pasën e materialin ushtëria që mi ka pagu edhe kisha unë... Kisha material bëll, po. Kisha material bëll. A modera aty unë një 7 ekspozita kolektiveve që ku marrë pjesë. A personalja 2 vite mu pregadit. E tash tematika jeme, ekspozitës parë, unë desha me relaksu veten me tematiken që isha dëshmitar i ngjarjeve të luftës që na ka ndodhur. Se punimet që i kom punu shambull për dikon të luftës dytë botnore, i kom punu mu duk mirë, po pa emocione është vështirë është me nxjerr atë përumin edhe shpirtin e pikturës. Normal. Edhe tash unë i kom marrë mas pari, i kom nxjerr të luftës, pikturat të luftës, sa kom nejt atje, si të kohës të Ademjasharit, ato humbjeve që kemi pas. Na dhe pa i pa ato figura, problemi e konë që edhe se kemi pa. Mëne
për herë të parë kur e kom bota dhe mja shartë rezistenca e kom gjitë emnin, po i përngjaj kësë të isha dajme kanë dalë njës që s'ka pas vakt mu rru, s'ka pas vakt mu vesh, s'ka pas ko mu, po i musht me ide të vatanit, i thujna. Edhe faktikisht, unë i kom bo njëre të luftës, një ciklin e dytë e kom vazhdu me të refugjatve. Edhe kom marrë pikturën e parë në Kanada e kom nalë, në ekspozitën e parë. Mbi 250 mësafirën i kom të nëshkrumë në liber, që kanë qenë, edhe ka qenë shumë inspiruse, kanë ardhur njerëzit ka 3-4 herë, kanë nejtë ka 2 orë, 3 orë, edhe kanë qajtë ty studiu piktura, se kanë njerë, piktori është qëllimi, është me pru vizitorin deri të pelhura. Me afru pak me josh, se edhe tash mu dizajni ma kanë dimuaj komercial. U dash pa tjetër me bot dizajnin e mirë që me mujtë me shqit, për ndryshe as ke mujtë me shqit edhe kështë me të dhe që pa pun, po u desh ke me majtë punëtor ati. Edhe faktikisht unë u dash me a gjetë njerë deri me ardë deri pastaj fillon me studiu simbolizmit, ngjyrat, temën, se këtu dhe lypet 501 fjalë lypet për një pikturë. Pavarësisht ata që dojnë me shkru për ty, ti dush me dhonë atë vizionin tënd, mbaresat e tua, inspirimin tënd, metaforën, psikologjin, paka shumë dush me. Edhe faktikisht aty unë e mnalë pikturën e parë, Open Windows, i thojnë, dritarja e hapur në Kanada, që mu ka hapë mund një dritare, është shumë abstrakte, edhe faktikisht unë e ekspozitën e pare këm baru në Kanada aty me të luftës, me të refugjatve. Edhe për menda që aty në piktura, unë çdo sen që u kone luftës e këm lidh me prejardhen tonë prej ilirve deri të lufta. Me simbolik, me elemente, edhe kur beso pëtësin ata që ka të baj kjo me ilirët, me ilirin, ato i të shana i takojmë, unë aty e kisha qëllimin se e disha që nuk kënë të në njoft neve këta si mirë, si me prejardhe që farkombi jemi, ata u habitësin me kërë i të shana jemi ilirë. Edhe faktikisht ajo tem i nëzitke shumë. Edhe sa i nëzitke ata mu me përke ide ma shumë me ekspozitën tjetër se që ka me marë si projektune. Se ku tash unë 2 vjetë është me buni me prit për një ekspozit personale, unë tash u pregadisha për ekspozit të re në Halifax, e epsha ekspozitën e punimeve të mija që isha të parës, e epsha në Sydney, e epsha ekspozitën në Toronto e mërke ekspozit edhe kreti marshin muzeut ma shumë, muzeut, edhe që ato të luftës ma mundësun mu edhe antarë mu po i 21 artist, 21 artista në National Defense. National Defense i ka 21 krijues, muzicienta, piktorë, shkrimtar, nuk shkon numri ma shumë se 21. Ti je një ndër ato? Unë jam një ndër ata, edhe zbon me thonë, po punimet e mia kanë qenë shumë suksesshme, sa që 2 skulptorë të shtëpisë Bardh e kanë pas për obligim me bëni ekspozit music, kanë thonë me gjetë një piktor, mi u bashku 2 skulptorëve të shtëpisë Bardh. E kanë hez krejt galerit ka kanë dashtë për Kanada, kanë has me një galeri unë aty më dhonë mësim, edhe kom pas edhe pikturat mija, po plot piktura. Edhe qëta aty në pikturave kanë zgjedh violinën luft. Violinën luft? Violinën luft. E kom në ato violinën luft, ajo mund me konë është ta masterpiece e jemi, për shkak se ajo është vlerësu shumë, ato e ka marrë edhe Bremeni Gjermonisë, e kanë marrë edhe në 2003 në konë në Vaskoci e caktume për kalendarin e vitit, piktura me zgjedhur e kalendarit vitit. Ma zbërthe pak këtë violina në luft? Violina në luft violina është instrumenti më i miri. Jo, di instrumenti, po. Jo, po pse metafora është. Do me thonë, kombi shqiptarë unë e kom marrë në violinë. Po nëse e runë të violinën, a jeton me shekuj, po nëse violinën se mban, violina thejet me një mitël shumë dorës. Do më thënë, kjo është koncepti. Violina që letë, është e butë, ma e leta është. Unë në violinë kom blenë St. Petersburg në 79 në Rusi, me 3 par farmerka, më ka kushtu $10,000 më jepshin në televizionin e Prishtinës, edhe nuk e jepsha. Aq e letë, më thonë, s'ka pas eq me gram.
Faktikisht, jo pse unë violinën, ata mendojnë në violinën se jam violinist. Se edhe çikën e kom pasë. Jo për atë. Violina jam në metaforë, kombi shqiptar është në luftë me animals, është me kafsh, me shtaz, me... Edhe aty një shpend, natën unë se kom pa asë një aeroplan, kur kush për neve se ka pa gjatë bombardime, pavarësisht ta fjellë qelli ka qenë, edhe violinën e kanë nxjerrë unë, pastaj si familje, si kom, nda kanë nxjerrë dikush këtu prej krokodila, këtu hungër me ata eshna, edhe dalë si flutër. Të gjitha këto ke kriju në pikturë? Krito po në pikturë. Këto është, mund me shkru roman, mund me shkru tashën e çdo pikturë e jemi lirisht, mund me shkru me bo një roman. Edhe jo vetëm një, në çdo pikturë. Ka shumë simbolik, ka shumë histori, ka shumë domethënie, se unë kom për kur tash punime komerciale në kom jetu në Kosovë me komercializëm. Kom jetu në Kanada. Kredit moralet unë kom 300 rruga një moral. 300 rruga një artë të emin e kanë. Nuk ka universiteta, spitalas, shkollas, galerias, muzejas, që se kanë nga një pikturë. Po tani me që dole të këto emrat, do më thënë, këshu, që çdo institucion ka nga një pikturë të atë, kjo është mrekullia dhe ne në gjithë kërë nomi. Po, shteti i Kosovës, do më thënë që është shteti jonë, i gjithë shqiptarëve, kanë arrit, do më thënë që këtë vlerësim që t'jep një bota ta marrësh edhe në Kosovë këtë vlerësimi? Po, unë falenderoj qytetin tim, artistat, shokët e mi, kolegët e mi, ata jonë avansu shumë, piktorët avansu ka shumë, po Gilani ka, unë s'kom pas mundësi, më pas luftës më paraqitë si artist në vendlindje. Pse? Apo thjesht ke emigru dhe? Ja, kom emigru, i më konë shumë i zonëm, me punë, me punësim, është distancë shumë e madhe, është dëmë pregaditje shumë të madhe. Po mu ka afru mu me marrë pjesë 2020 me një ekspozit kolektive, edhe aty jipen çmimet piktura kombëtare. Gjithë kombëtare jipet një pikturë blehet për fondacionin e galerisë. Qyteti Gilanit e ka kriju galerinë vet, edhe aty ma kanë çmu një pikturë, si piktura vendin e parë. Ajo paguhet, është me çmim, shumë meritor, i falenderona shumë atyne. Edhe ku marrë pjesë edhe një 2-3 vjetë me ka ekspozit kolektive, tani mu ka pranu që në publikisht tash jem të thonë për jetë parë, është se ende se kom publiku, mu ka pranu këtë vit me bo ekspozitën e pamvarur në Galerinë e Arteve në Gjilan, drejtoria e rinis dhe sportit, ajo udhëheq, e ka dhe galerinë e udhëheq kulturën edhe sportin. Komisioni ma kanë pranu kërkesën për ekspozit personale me 15 korrik, e kom hapjen e ekspozitës personale edhe janë shumë këtë vit? Kontaktu me kom. Këtë vit e ke, do më thanë? E konfirmu? E konfirmu me është, edhe më kanë dhe mjetë për atë ekspozit, për disa, qka mu me mbullu? Atëherë neve mund t'i informojmë të gjithë artë dashisit, që me qëfar date ishte? Me 15 korrik, ora 19, bëhet hapja e ekspozitës në Galerinë e Arteve të qytetit Gjilanit. Është galeri e re. Edhe janë të ftuar gjithë ata dashamirë, ekspozita ka me qenë gjatë mujt korrik. Sa të zgjatët do shkojnë një muj? Një muj, pak ma pak se një muj, se kanë da shumë pak përfaqësues me pas artista ma shumë. Se vera donë më tepër vizitor, donë vizitohet. Edhe do jetë orari zakonisht është 9 me orari është mëngjes deri mbrëmje ora 4-5 është e hapur, është në vend jashtëzakonisht mirë, është prestigjioz, është i paranu ekspozita me pikturë gjithëkombëtar. Vitin e kaluar kemi pas diaspora dhe gjithëkombëtare. Ka qenë. Po këtë radhë ke personale? Këtë radhë e kam personale, është obligimi madh për mu, se unë e festoj është ekspozite retrospektive, 70 vjetori datëlindjes teme dhe 25 vjetori i krijimtarisë profesionale. E a ditë që kom marrë me një gur me vrat 3 zëgj. A ditë që kom marrë diplomën Professor of Fine Arts në Akademi Kosovës, i kam 25 vite. Do më thanë feston dhe 25 vjetorin. Edhe është shumë interesant. Në 74 në ekspozitën e parë personale kom pas ajo kam e qenë në katalog në Shkup, si student i Akademisë Shkollës Lartë atëherë të Shkupit, në 75 në ekspozitën e parë në Gjilan. Ta 75 edhe 2025
e ka qëtë interval, e ka një 50 vjetar aty, është i rëndësishëm për mu. Unë marr pjesë edhe po s'qesh atje, unë marr pjesë, domethënë te ky lloj gëzimi që ke E tani edhe për me shpjegu. Edhe do lajmoj gjithë miqtë mi që i kam në Shqipëri që Ko me shpjegu edhe këto për afërsisht çfarë punime ko me pas. Unë i kom ciklet e ndame, ka me qenë një pjesë e para luftës që më kanë met një 2-3 piktura, s'ko më shumë. Ato sa mi pasi simbolik, pastaj kanë me qenë disa nga pikturat e luftës, disa nga refugjat, edhe tjetra ka me qenë pikturat që i kom kriju në Kanadë, që janë simbolizojnë, janë universale. Po, edhe për natyrën që... është universale, për secili ka me gjetë vetën diçka. Ka ndodhur shembull Covidin, kur e kena pas Covidin, unë e kom i caktuar për galeri me pas ekspozit. Kur kush e ka ditë që ka me ndodhë mas 2 vjetë, edhe ka ndodhë Covidi. Ka ndodhë Covidi një 6 muaj para se me bëhen ekspozitën, terminin që e kom pas. Para ato 6 muaj e kom ndru temën komplet. Edhe kohë mjaftueshme, edhe e kom kriju në ekspozitën me tematik COVID-19, i vetëm jone artist jam në Kanada, që ka dikush ekspozit personale me tematik COVID-19. Ato tash mi kërkojnë mu, spitalet, mi kërkojnë muzeumet, mi kërkojnë, po në ato njerë nuk e kom një kategorit pikturave që i ruj për familje edhe i ruj për rastet veçanta. Doja tani që se ekspozitën tash e morën vesh se e ke edhe të shumë suksese. Dhe 2 kom i pas pastaj në Kanada. Kur me aktiviti? Me rend aktiviti, një kom e pas në Montreal, në Muzeun e Luftës, edhe një kom e pas në bashkëpunim me konzullin e Kosovës, masi është kultura, nëndori është kultura shqiptare, edhe janë të interesuar dhe shoqata shqiptarëve edhe konzulli me pas një ekspozit kushtuar, se aty na ke mundësi me pru kanadez. Bravo. Se ekspozitat e mia zakonisht kanë qenë gjithherë me kanadez. Unë shembull, 19 piktor, në çdo vit gati kam marr pjesë 19 piktor në Kanada që marrin pjesë Canada Place, e thonë për Remembrance Day. Remembrance Day unë marr pjesë në tërke pikë Vancouverit piktura jeme në cëllë ndërtesën e ekspozume, për shkak se ata i ekspozojnë natyrë. Toronto njësoj ka qenë, notav gjithashtu. 2004 kam qenë i vetmi piktor në Kanada i përzgjedhur për me kriju një pjesë të artit për veterant e Kanadas. Edhe ato, dhe më thonë, i vetmi unë më koni caktum, se ato shkojnë me votojnë, ata kush ka me marrë pjesë për shka. Edhe këtë vit, faktikisht për aktivitetet që i kom tani, edhe mu ka da dhe granti prej Art Center, qendrës e artit në Vaskocis. I falenderoj edhe ata për supportin që ta bojnë aty, për puna që bëhet nuk shkon në kot. Ti e meriton edhe sinqerisht që jam i privilegjuar se jemi sot në Shqip Story bashkë. Doja një pyetje, si e shikoni ju sot rolin e artit në shoqëri? Arti identifikohet një kulturë e një kombit. Normal. Kultura e një kombit është vetë kombit, më thonë, shka, ata shone mu në kamyta e kurse ka dita im thike mu arabisht për këtysi. Unë me kona arabe pranoj, s'ka problem, nuk jem në diskriminus. Po të s'ki njëri për shqiptarët. Edhe ato, kush në i ka bon? Na tash duhet, gjithë shqiptar, mi vesh këpuz dhe vetë se cili. Jo, si në shtri, tha, të i dalin të i veshin, të i mathin 2000 vetë, në dal. E se logaritike që se cili për vetë i ka. Këtu zdo individ duhet 2 herë, unë fëmijëve të me ju thomë edhe me kri, ata shka ri. Nëse një kanades punon 8 orë, ti dush me punu 24 orë. Se i dush me punu për me qeni barabart me to. Ani pse do këtë që krejtë në regull është, në ka diskriminim, Kanada është vend që nuk mund me krasu me vendet tjera, për rap, bëjartë në pasaport shkruan t'i ka i tje. Ti do me thonë, duhet me pas shumë punë, shumë i përshtatë shumë, mos me qenë penges e kërkujt edhe me punu për vetën. Turp nuk është për vetën me punu. Mu më thojnë shqiptar, piktori shqiptaro kanades. Ato unë s'muj me muhu, nëse ma mahon ato, nësë du as granta, as du me marë pjesës, unë du me marë pjesë njerë si shqiptar. Se hiq pa dasht, a i ty po të angjetem nëse në piktur teme, nëse unë ekspozoj dhe qes vesh lula se natyren, pejzashet, ato jenë
pejsashi është art, s'ka kur fa problemi. Po pejsashi takon ty personalisht, po në me pejsash s'muj me tregu kulturën teme kombëtare, s'muj me kallxune me një pejsash kohën e butrintit, 4.000 vjeçare, 5.000 vjeçare, s'muj me tregu. Po s'muj me tregu edhe që kemi ardhna si mbas zhvillimeve edhe luftrave që kemi pas, ti s'mund me tregu, ti mi thon dikujt që i ke pas ti para kohës otomane, i ke pas tri princesha i ke pas, të këta se është qërë me besu. Uri ku thonë, nona Terezë është shqiptare, s'ta ka vëtë kejtë tonë, unë nuk kem nona Terezë, si më film, edhe më përmendet, kur i thështë, është shqiptare, dyqysh ka me këshyrë me studiu, unë e kom gjetë edhe atë libër që me në bibliotek, e kom marrë librin e Don Lushit, e kom që se është njëri që ka kontribu në biografinë e nonës Terezë. Aje kanë zjerë nonën Terezën shqiptare në opinion, por na duhet me avansu. Me që dolim të Nën Tereza, ke pas mundësi të merresh me portretin Nën Terezës ta pikturosh? Edhe shumë bile. Edhe shumë. Se në kishën e Binqës, për me marë moralet e kishës Binqës, martirët mi bo, martirët u dash me lexu librin e Gjergj Gjergjit, ka bo disertacion në 1844-46 për ngulja, kur ka mendu Turqia, Tanzimati kanë mendu koha që është muslimanizu këj vend krejt, e ka leju fejen. Kur e ka leju fejen, ka thonë, muni me majtë cilën fej doni, ata krejt minaretat i kanë kput, edhe në shëndru në kisha. Edhe ata të pidhnimit që s'pas kanë bo kurgjo 500 vjet, e kanë marrë e kanë shpërngull komplet qatë malsin e Karadakut, edhe aty të na une e kemi fitu na me portretin e Skënderbeut, Nën Terezës edhe darkën e mbram Da Vinci që e ka bo, ata si test kemi qenë unë dhe kolegu im, i Demir Beluli ndjerost, edhe e ka qenë testim, a mi marë, mi hi punve, për mi bo martiret e Karadakut. Martiret e Karadakut shpërngulja komplet, që 27 ata i në këthyjt, gjallë tjertë, kanë vdek në Modan, Mualice, atje në Istanbul, krejt kanë vdek në vend Moçalik, me këtë 27 vjetë që në këthyjt kanë kriju prap shtatin, edhe ata jënë t'ju logarit me qenësit shenjt prej Vatikanit. E aty kemi pas në ras me Nonën Terezën, edhe me qenë shumë tafërt me prift aty, unë e kom pas se sa feja katolike është edhe dhonëm, sa kombëtare është kombëtare, s'ka të së në mohën kërkush, çdo prift ka me dhonë diçka në jetën e vetë, një diçka që se ka bo tjetri, ka me bo një liber, ka me bo një disertacion, ka me bo një zbulim, një pjesë të historisë të vendit, prandaj edhe ai Mikel Tarabulluzi është mësuesi i parë i shkollës shqipe në Stubull. Ato festohen, çdo shtator festohet, janë ato takimet e Don Mikel Tarabulluzit, u nisë lokale, tash është kombëtare. Unë kom marrë pjesë par vjetë, se kom nejtë deri në shtator, me pas fundi shtatorit dikën, edhe ato takime janë takime shumë kombëtare tash, shumë letrare, vinë prej Macedonisë, prej Shqipërisë, prej Kalabrisë, prej Çamërisë. Ku bëhet kjo? Ajo bëhet në Stubull, fshatin Stubull, ku është edhe shkolla e parë shqipe aty. Mikel Tarabulluzit është fat, unë e kom bo portretin një pari, portret për tubimin e parë, që është bo 1993 në takimi parë në Stubull. Jo, historia bukur e imja është që na jemi qliru. Adin, ajo është historia, ajo është mrekullia jonë, na duhet veprojmë, punojmë, ato ta avansojmë, ta ruajmë, ta respektojmë, ta dojmë njëri tjetrin, ta shtyjmë njëri tjetrin për punë të mira, se ti më akuzon mu nëse unë i shfrytëzoj mjetët e citizenshipit njerëzve, unë duhet me dhomë përgjegjësi dhe llogari për ato. Mbres e imja është edhe mbres, edhe kangë dhe vaj, burri thonë ka kangë edhe vaj. Kangën e vajin e shëndron në kangë. Unë ato të mirat shpirtërore që më kanë mungu dhe mungojnë, unë i kthej në piktur, i kthej në kangë. Nuk i tregoj ato. Ato nuk mund as mi tregu, edhe s'mund me nxerr prej shpirtit. Ato edhe të kanë forcu. Po ato më kanë forcu shumë. Edhe është një këshilla jemja për gjithë ata prind që i kanë fëmijën të u rrit. Na e dim vlerën dhe e dim rëndësinë çka do me thonë me kon gurbeçar.
Po na nuk jem gurbeti që ka ndodh ma herët viteve 80-ta, kur s'na kanë njoft punë të mira, kanë thonë po bojnë Jugoslavën ta kri shqiptarin kun në Prozvisër Gjermani. Kur fillun punë të këqija pak me botë ishin shqiptarët i bojnë. Edhe na ram në diskrepancë me të respektin e punëtorëve dhe njohjen. Se ka ndodh, unë kam familjarë që punojnë, çka vetë ti je shqiptare, Gjermani ti këta në ty tut. Po ajo janë shqiptarë si ti. Po bre janë si unë, po kape po del ke jamen kështu. Ata t'ju frigu. Se kanë dalë, do me thonë, ajo brenga është e jonja që na duhet me punu edhe me vepru secili 2 herë që tash. Edhe kjo histori për mu është që nuk, inshallah nuk i përsëritet kur kujt ma, vendlindje. Po nëse bëhet dyndja, nëse bëhet migrimi me dëshirën tonë, ai s'është migrim. Se ti ke zgjedhë si individ edhe me shku me një vend, nuk ka problem ajo. Se bota nuk është në Kanadë me një nacionalitet. Po dhe Gjermon vinë këtu e lenë Gjermonien. Po e për dëshirës e lenë. Ai nuk e domton Gjermonien pse e lenë Gjermonien. Nëse një shqiptar vendos për i Prishtinës me ardhë këtu ose prej Shkodrës, ai nuk e domton as Shkodrën as Prishtinën pse vjen ai këtu. Ai vjen, kontribon, i ka pëlqy veni, edhe ai në ta kryen shkollën, në të kontribon, në të punon si shqiptar, jo me hupe identitetin e vetë. Po me bo me ndodhë historia sukur neve që na ka ndodhë. Kanada na kemi marrë 5.000 vetë, 2.500 jënë këthy për një herë, s'ka ndodhë në historinë e Kanadasë. Me ardhë dikush edhe me lëshu Kanadanë. Ata dhe unë vetë jëmë kone registrum dhe ke kryer njerë teatrin të na shkon se shpijin e ki djekt, s'ki ku mu këthy, mos i bëni pengesë atyne që s'kanë. Shumë u konë pak e vërtetë. Edhe me shku, ku ke pas me shku. Do doja të pyesja rreth çmimeve tuaja që je detyruar, domethënë, kush janë çmimet më të rëndësishme për gjithë karrierën tënde? Çmimet më të rëndësishme të mia në Kosovë, ajo ka qenë e 2020-s, shpirtërisht kom qenë i mbushën. Çmimi gjithëkombëtar për një pikturë, ajo pikturë ka qenë kushtuar të mbjetuara. Pa dal një emër Vasvije Krasniqi, unë sa se kum njoft, po ajo në metaforë nuk është Vasvija, po në metaforë e tregon komplet se dojsha unë ato me prezentu në Kanada që kur pyesin historiatin e çka është ajo, më tregu që 20.000 gra janë të dhunuara. Ato na ende nuk i kemi nxjerrë në pjedestal, ende kemi nevojna për më ngrit. Çmimi i dytë, këto çmimet në Kanada që më kanë dhënë, çmimi më i madh është i Queen Elizabethës për 100 vjet, në 2012 është dhënë për 100 vjetorin e anglisht i thonë service. Punë që kanë bërë njerëzit që kanë afirmu Kanadën jashtë Kanadas edhe brenda edhe në Angli dhe jashtë në anglifoni. Ato një prej atyne laureatëve edhe unë kam qenë ajo konë ceremonia. Tashme në qatë kohë ka marrë edhe ai konë fillën që konë në honë. Je detyruar në Halifax apo në Ottawa? Jo, në Halifax. Ajo konë Halifaxi ka... Ajo Halifaxi është qendra e parë kanadeze. Halifaxi është një prej që kanë ardhë Acadians, unë e kumë bo një moral për Acadians, 2004-ën, pasaj 3 premiera të Kanadas janë prej Halifaxit, klubin e kanë aty. Antari klubit që aty unë kom pas ekspozitën teme personale, piktori i dytë mas një qekut, një Çekoslovak e ka pas në vitet e 60-ta një ekspozita në mu ka legu një ekspozit personale aty. Edhe faktikisht të në çmime, unë më koni dekorum edhe për Order of Canada. Ajo është për Order of Canada, një e merë këtë Kanadan, pavarësisht ushtaraka, politicien, mirë po konë 35 faqe nominimi ata që më kanë nominu për ajo, edhe ka qenë edhe ajo një ceremoni, u konë një knasi për mu e madhe për mu nominu për Order of Canada. Ato më të mëdha, edhe çmime kom pasur në çdo ekspozit, kom pas çmime, pasaj çmimi që më ka dhoni karrierës 2021-ën. Prap në shtetin kanadez? Po ajo është edhe ai çmim është i jepet vetëm për një piktor jepet i çmimi i karrierës për 23-4 vite që kam vepruar në Kanada. Punën që kam bo, afirmimin që kam bo mes kulturave të ndryshme, edhe ka
punës që po e kum bu edhe në arsim, edhe në teatr, edhe në film, edhe ekspozita, edhe morale, edhe konkurse, shumë konkurse kum pas aty që kum pas në Halifax. Edhe ajo falenderoj, ai çmimi i madh është kur tipet ai çmim, ajo është me materialisht nuk është shumë i madh, po vlerën e ka më të madhen. Kur të mirët ai çmim i karrierës, atëre veç a punon, tashmë jam i obliguar nëse më caktohet një ekspozitë për vitin e ardhshëm, ata më dekorojnë. Më japin grant, më japin mjete, nuk më lojnë unë me argjimet mija me prezentu se këto nuk ipen për vlerat që shet. Qëto qmime, shambull, qëtë grantin që ma kanë dhonë mua tash këtë javë, kjo është për pikturat që kanë betet për histori të artit, jo për publik me shit. Nëse shet, nuk fiton. Dashur zoti Zaqirja Regjepi, ishte shumë kënaqësi të kishim në Shqip Story. Ty të kemi një vlerë shumë të çmuar të kombit shqiptar. Uroj sa më shumë sukses në vazhdim, edhe shpresoj të shihemi në episodet e tjera në Shqip Story. Faleminderit shumë.